L'ambiente të shkollës së mesme artistike Jan Kukuzeli në sallën Black Box po vijon fushatë e vaksinimit anti-Covid Shqipëria Busqesh për mësuesit të shkollave publike. Sipas zyrës vendore Arsimore Durrës, në ditën e parë janë vaksinuar 250 mësues, ndërkohë që procesi vijon sipas një kalendari të publikuar nga ky institucion. Këtë të premte, vaksinimi në dallim nga ditët e mëparshme ka nisur në orën 9 të mëngjesit deri në orën 14, ndërsa janë bërë pjesë e procesit mësuesit e shkollave Naim Frashri, Recep Mezini, Prend Simoni, Xhelal Shtufi, Rizash Ira, Kuçok, Vadarth, Armath, Hamalaj, Adem Gjeli, Myslim Hida, Pal Zefi, Hamza Muqa dhe PLM. Referuar kalendarit të vaksinimit, në këto proces janë përfshirë vetëm mësuesit e shkollave nënvjeçare dhe të mesme publike, ndërsa mungojnë në këto të dhëna personelet arsimore të institucioneve arsimore private. Ndërkohë, të gjithë mësuesve i është përndar një formular ku i kërkohen ndër të tjera edhe arsyet pse refuzojnë bërjen e vaksinës anti-Covid. Rreth gjysma e mësuesve të Bashkisë Durrës nuk kanë planuar të bëhen pjesë e procesit, ndërsa nuk kanë munguar efektet e lehta anësore që janë shfaqur te disa nga të vaksinuarit me AstraZeneca.